Përshëndetje ndërmarrë dhe shikues, mirë se vini në këtë të enjtë me Task Force. Është taskforca e fundit për këtë javë, ku rezervojmë bëjmë një analizë më të zgjeruar lidhur me zhvillimet, pavarësisht se dita e sotme ka patur deklarata, kundrathënie, pohime nga më të ndryshmet. Gjithsesi unë do t'i analizoj me të ftuarit e mi, kam një grup analistësh që i çmoj fort. Sokol Shameti, gazetar, kontribues i Task Force-s, Redon Meksi, aktivist jurist, kontribues i Task Force-s, Genc Burimi nga Parisi, kontribues i Task Force-s, dhe kam fatin sot kem dhe Alba Kepin, gazetare në Rom, e njohur, e cila tashmë ka filluar të bëhet edhe jashtëzakonisht intensive me qëndrimet e saj të pa ekuivok, duke mbajtur edhe pozicione të qarta në raport me zhvillimet. Alba, të falenderoj që je në këtë lidhje. Është kënaqësi. Sot në fakt ka qenë një ditë shumë e ngarkuar. Besoj ju keni ndjekur thënjet dhe kundrathënjet mes Bashës, i cili ka dalë ka folur për gazetarët. Ka qenë lideri historik i së djathtë, zoti Sali Berisha, që ka folur nga kuvendi edhe jashtë parlamentit, duke u përgjigjur si Bashës ashtu edhe Ramës. Vetë Rama që me postimet e tij vijon të krijojë kakofoni dhe situata të cilat në një mënyrë ose në një tjetër nuk e ndihmojnë situatën aktuale të opozitës. Do t'i marim t'i analizojmë më radhë. Fillojmë me një sinkron, në fakt janë dy sinkrone paralele, të cilat dëshmojnë se si dy njerëz në dy anë të ndryshme të politikës duket se mendojnë një lloj për një çështje. S'paku në këtë rast ka i detyrim, sepse ajo deklarata atje nuk mund të rri pesë, është gurë në qafën e Shqipërisë. Dhe s'paku duhet t'ja heqë Shqipërisë këtë gurë nga qafa. Qoftë se ka një akuzë kaq të rëndë nga një vend dhe aleat strategjik, detyra e drejtësisë do kishte qenë të hetonte të prekohësh. Janë si një sinkron Shameti në qëndrimet e Ramës dhe Bashës të dy për çështjen e një hetimi të mundshëm të Sali Berishës. Shprej njohur mendjet ngjashme, mendoj një lloj, sigurisht, po shikoj. Është një tjetër krushqit ngjajnë pa bëhen, po është këtë nuk e di. Megjithatë, ndoshta duket sikur bashkohen këtu interesat. Nëse ne kemi diskutuar edhe herë tjetër këtu që ajo që është nevoja e kryeministit këtë moment, dhe kryeministi është vetë shpallur sponsori dhe mbështetësi kryesor i reformës drejtësi. Një reforme që praktikisht portretizohet si e kulluar perfekte, si një plan dyvjeçar që do sjell begatin etj etj, ndërkohë po bëhen 5 vjet dhe s'po duket kërkund një lloj pritshmëria që kishte ndaj reformës. Pra, nevoja e kryeministit është që si mentor i saj ta paraqes atë si të suksesshme. Dhe një nga mënyrat se si kjo reformë mund paraqitet si e suksesshme është duke u shfaqur sikur edhe ti vetë trembesh për saj. A? Ndërkohë që rezultatet janë nuk përputhen me këtë lloj frike, nuk kurse nuk kurse paraqitur në SPA ka bërë pohime të tillë lidhur me faktin se thjesht ka bërë për çuarjen në një shkrese, shkrese dhe ka mbetur këtu. Dua të them që ndërkohë që Rama kërkon, nuk është e përligjur realisht kjo, të themi, ky mbledh i kryeministrit ndaj SPAK-u, ndaj, të themi, përgjithësi reformës në drejtësi, me atë që realisht SPAK-u ka bërë ndaj njerëzve të tij, sepse nuk është se ka bërë SPAK-u në një gjë të madhe. Aty ish ministra i ka në burg. Po, për çfarë? Për shpërdorim detyrë. Ka për shpërdorim detyre që është gjë me vogël dhe madje është rekurs, mos gabojmë, për shkak se konsiderohet jo mjaftueshme. Kështu që nuk është e përligjur kjo. Dhe ndërkohë që, okej, dakord, kryeministit ja do puna që ndërkohë që është investuar si njeriu që reforma drejtësi do sjellin ndëshkushmërin, ai erdhi në pushtet me idenë që do bëhet nami në Shqipëri, do hapë ndyrë të burgjeve për atë qeverisje apokaliptike që u portretizuar gjatë kohës ishte në opozitë. Kjo s'ndodhi, ka 9 vjet që s'ka ndodhur. Pra i takon ta bëj këtë. E habis pra është pse mendon një lloj edhe zoti Basha, kjo është për tu skanuar edhe për tu kuptuar pse. Çfarë mund të bëjmë tani është vetëm deduktojmë, nuk është se mund të bëjmë diçka tjetër. Deduktimi sepse për shkakun zoti Basha sot ka shkuar më tej. Ai është shprehur që dorëheqja ime nga pozicioni nuk e ka ndihmuar, le të themi situatën brenda PD-s, dhe madje për zotin Lulzim Basha tani është momenti që ai të vijoj takimet në bazë duke dalë dhe me teorinë që zoti Berisha nuk ja doli. Pra ende pa mbledhur 30 prilli zoti Basha. Po ka një hendek shumë të madh midis fjalëve dhe veprave. Dhe sigurisht me fjalë
këdo mund ta marrësh dhe flasi për politikën, se si duhet bërë ajo, se si mund të sjellë ajo sukses, kjo është ajo që bëjnë ata që quhen armchair intellectuals, intelektualet e kollkutut. Po në fund fundit ajo që ngelet është gjë praktike që bën veprimtari i vërtet politik. Dhe zoti Basha nuk mund të radhitet me syre, me të vërtetën. Në fakt, e intimidon lehtësisht Edi Rama Luzin Bashën, sepse jo më larg se e intja e kaluar, ai u shpreh në misionin e opinion të Blendi Fevziut se komunikonte me Bashën, ishin shkruar me njëri tjetrin, madje kishte thënë se kishte bërë parashikimin më të mirë të mundshëm për shkatrimin e opozitës, por kishte gabuar vetëm me një vit. Ndërkohë që Basha sot deklaroi se vetëm 2 herë kanë komunikuar për arsye familjare. Redon ti mendon se Sokoli? Jo, ndoja të korrigjoja në fillim mendimin që po të korrigjoj. Se në 2 anë ndërtat politikës. Në fakt për mua ato janë në të njëjtën anë së bashku të dy. Do të thonë nuk janë dy anë të kundër. Teorikisht po, por praktikisht me edhe çfarë thon vetë Rama në opinion dhe me çfarë kemi parë lëvizjet që ka bërë Basha ndër vite tregojnë që janë në një anë mbase për interesa apo arsye të tyre. Këtë nuk kemi nga ta dimë. Është bërë interesi për bashkët i Ramës dhe i Bashës. Normalisht që po. I duhet më mirë, nuk është se është Berisha, Basha i duhet për ta mbajtur akoma të përçar PD-n, sepse kemi zgjedhën pas një viti dhe ne nuk dimë akoma kush ai që do bëjë listat e kandidatëve. Në këtë lloj forme, duke mbajtur PD-n e përçar, ne arrim në një pikë që kandidatët do të përcaktohen nga Ali Bej, siç po flasim mbase. Duke shtyrë këtë lloj forme. Kandidatët caktohen me primare, fakt. Kur caktohen me primare, se statuti i Bashës nuk e ka tillë, qoftë kjo nuk regjistrohet. Duhet. Me cilin statut do ta bëj? Ti po bën pezullimin, po e mban pezull, nuk është se po jep një vendim gjykatës. Ti thjesht po e mban pezull për ta çuar deri në atë pikë. A do e arrin? Unë gjan shumë e vështirë. Por Basha me Ramën për mua sot duhet të luftojmë, do thonë janë të bashkuar për të luftuar Berishën. Që Basha, sot, në këtë komunikim me media, ne do të shohim dhe 2-3 deklaratat të ti për të analizuar më mirë, por edhe sot, me daljen, me goditjen e drejt për drejt për Berishën, deri në atë pikë sa nevoja për të çuar për para drejtësisë. Në fakt, në gjatë në çuditshme se mbushet një vit gati, jo, për pak... Për më pak se një muaj, apo për një muaj, mbushet një vit nga shpallja nën grata e Sali Berishës dhe nuk ka patur kjo dosje famshme shkërkuar. Sot Basha që i deklaron më ngulë, kush është, do me thënë, po të ledzojmë subkonsciencën e Bashës, qëfar për dëshiron Basha? Në fakt, një prokurori normale, do kështë duke parë këtë reagim, do thënë nga se të bashkura, flasim nën gratën, jo vetëm për Zotin Berishë, për këtë qoftë, minimalisht do bënte një letër porosi dhe ai departamenti i shtetit kërkonte fakte që s'do kishin. Kjo nuk ka ndodhur. Nga ana tjetër, zoti Berisha sot mund të akuzohet për korrupsion apo shpërdorim detyre në vitet që ka qenë në qeveri. Sot jemi në 2022-shin, ka kaluar fatet parashkrimit. Edhe po të ketë bërë 2013-ën, ka dhe një vit kohë që ka kaluar fatet parashkrimit, se janë vepra penale që parashkruhen për 10 vite. Do të thonë, ky një vit është duhet shfrytzuar ndoshta sipas zotit Basha. Ky një vit, por kurse deklarata e Ramës për Spakun, unë më shoh më shumë deklaratë për të vetët sesa për Spakun. Për PS-n aty poshtë, për të futur frikën dhe për të treguar që ne i kemi në komandë Spakun, se kjo është shumë arbutë nga kryeministri Dali të japi urdhër Spakut. Kur s'ka nevojë, se ne e dimë që e ka kapur si Spakun, si Vettingun, i kemi parë her pas here se si kanë vepruar, në kjo është për imazh ndaj të vetëve. Pasi kanë ardhur arrestimit të vetëve. Megjithatë, Rama është derë në komoditetin sa të bënte edhe statuset të tipit, si ai që nxori për raportin e Departamentit Amerikan Shtetit dhe zgjere, pas ka plasur peshku, kur në fakt është vetëm një raport copy-paste, duke mos i dhënë asnjë lloj rëndësie. Në fakt ashtu është copy-paste, sepse ka kaq vite që është po i korruptuar, po me probleme drejtësi, po me probleme. Nuk ishte patronazhistët në 2020. Janë shtuar 2-3 pika, kaq. Jo, nuk është vetëm kjo, po domethënë, po, sepse nëse është kopjuar nga raporti i vitit kaluar, një vit më herët, themi, një vit më herët nuk ka qenë vit zgjedhor. Ndërkohë që 2021-shi për cilin flet raporti është vit zgjedhor. Është vit zgjedhor. Dhe ajo analizon zgjedhjet normal, kemi votën. 25 prillit. Patjetër flet për vlerën e votës. Jo, kam në kuptimin që nuk është se s'kan qenë korruptuar më parë dhe u bën këtë vit në fund. Nivelin e korrupsionit. Pavarësisht se le ta pranojmë që për këtë nivel korrupsioni masiv nuk ishte folur më parë. Alba, po kthehem tek ty dhe dua të dëgjojm pak shtatën, lutem, sinkronin që ka e Luzim Bashës, ish kryetari i Partisë Demokratike, i cili ka folur sot me shqetësim shumë të madh për përçarjen sipas tij Partisë Demokratike, parti e cila aktualisht është në proces zgjedhor për krerët në bazë. Ndjekim deklaratën e Bashës. Por është përdorur për të vazhduar frymën e përçarjes në parimin që kush nuk është me mua, kush nuk i nënshtrohet qëndrimit tim, shpallet armik, shpallet kulak, siç e keni parë me sulmet e paparimta që i bën kryetarit në detyrë, njëkohësisht kryetarit të grupit parlamentar, zotit Enkelet Ali Bejaj. Alba, sot ke postuar një status i cili është rimarrë nga shumë portale dhe agjenci informative, ke qenë jashtëzakonisht e ashpër në raport me qëndrimin e zotit Basha. Pse?
E nisë me faktin se a i sot kërkoj qëllimisht, kërkoj vëmëndje, kërkoj të sulmon të pëdëm. A i pare se të vëndë të deklarat për hapi, lajmin se do të dalë para parlamentit, pra kërkoj vëmëndje në medjave. Unë në kuptoj në tagërin e kujt personi, të një të personi dorhequr, kërkoj të vëmëndje sot. Ishte një goditje ndaj atyre përpjekjeve që po bëm pëdëja sot, për të strukturuar, për të ngritur atë dëm që a i ka shkatuar gjestur e viteve, që gjithçka që linqë. Dhe më e dëmshme nga të gjitha deklaratat që erdhën nga Kongresi i Partisë Socialiste. Ishte e papranueshme gjithçka që ai foli sot, që duke vënë në lojë ndjenjat tona, zemrimin e çdo demokrati, gjithçka që demokrati ka duruar gjatë udhëheqjes së tij, ai përdori, i keq përdori me qëllim për të minuar ato përpjekje që po bën sot PD-ja, duke ngritur strukturat si në bazë, si brenda saj, duke pasur ato problemet e brendshme, duke përpjekur të kap çdo demokrat. Sipas ti, dorëheqja nuk shërbeu për këtë gjë, partia është edhe më e përçar dhe po e citoj, thot, siç është pushtuar Selia, është pushtuar dhe aksioni opozitar. Pra, zoti Basha e konsideron veten të thirrur në kaos, në armë për të shpëtuar një PD të pushtuar. Ku ishte ai këto 8 vite? Në fakt, unë jam aq e shqetësuar sepse në Shqipëri, ndërsa deri para zgjedhjeve, deri një vit më parë flisnim për politikën apo për sistemin, kulturën e heshtjes, indiferencës, që po e diferencës që po aplikohet në shoqëri. Sot kemi politikën apo thuash kulturën e heshtjes. Kultura e heshtjes është një nga elementët bazë, apo unë ta them italisht se ti më kupton mjaft mirë çfarë dua të them. Omerta. Është elementi bazë i një strukture kriminale mafioze, është elementi bazë i një figure mafiozi, është elementi bazë i një sistemi mafioz. Dhe ajo është gjëja më shqetësuese që vjen sot, për cilën sot nga shoqëria shqiptare, nga politika shqiptare. Dhe ajo që ka bërë këto 10 vite, Luzi Basha, ka bërë politikën e heshtjes, politikën e kompromisit, me ata që po qeverisnin vendin, duke dëmtuar Partinë Demokratike, duke shtatruar historinë e Partisë Demokratike dhe duke qenë sot duke kontribuar në restaurimin e një sistemi monopushteta, monopartia. Unë nuk kuptoj se me çfarë ka dhënë ai Partisë Demokratike që ka tagrin sot të kërkoj dhe të përmendi dhimbjen, sakrificat e demokratëve. Ai shumë herë ka përmendur fjalën sakrificë. Nuk kuptoj çfarë do të thotë sakrificë. Sakrifica jo më e madhe është se i falem gjithçka, i falem humbjet në zgjedhjet vendore, i falem humbjet në zgjedhjet lokale, në zgjedhjet elektorale. Por prisnim që fushata e prillit të ishte një fushatë. Zoti Basha përmendi si sakrificë edhe betejën e madhe që është bërë për çështjen e dekriminalizimit, që e konsideron si gurin e çmuar të kurorës së Partisë Demokratike në vitet e saj të opozitës, dhe një projekt tha ai qeverisje të 25 prillit që ishte jashtëzakonisht i mirë, por kaq mundëm sepse u vodhëm, u kesh përdorën, në fakt faktet pohuara këto nga departamenti i shtetit për avantazhet që kishte krijuar partia në pushtet në zgjedhjet e 25 prillit. Po ku ishte ai ndërsa bëheshin këto vjedhje? Ai u paq në fushatë elektorale mjaft të vargët sa për te Adriatikut këtu nuk kuptohet se çfarë po ndodhte. Nuk kuptohet a kishin fushatë apo si ishte fushatë PD-ja. Edhe pas skandaleve, deklaratat, dalje të tij, dosje pas dosje, kanë qenë gjithmonë të mëpshta, gjithmonë të vakta, të cilat kuptonin apo tashmë hapën syt, kuptojmë se ishte diçka një kompromis me pushtetin dhe asaj opozite që ai kishte mbajtur deri në atë kohë. Pra, dalja e tij sot ishte me qëllim i komanduar, siç ka qenë. Në fakt ka patur deklarata Alba, që të jemi konkret. Ka patur sot, ka bërë një deklaratë edhe zoti Gjekmarka, i cili e ka krahasuar si pushtimi Taliban atë që ndodhi me Partinë Demokratike, nuk e di ka e keni parë, ka qenë i ftuar në Top Channel. Më pas, një ditë më parë zonja Flutur Açka ka postuar në faqen e saj në Facebook një platformë sipas ta emrit bashkimit ku ka kërkuar zonja Açka vetë tërheqjen e zotit Sali Berisha. Sot ka dalë Lulzim Basha, pra duket që ka një rimobilizim, le të themi, të kësaj pjese. Mendoj se PD-ja është mjaft e brisht për të pasur në këtë moment këto iniciativa të reja. Është shumë e brisht, është shumë delikate, është një fazë mjaft të vështirë për të menaxhuar çdo lloj iniciative. Në këtë moment ajo që na duhet të kemi një figurë të fortë, që i ketë një opozite fort, të bashkojnë dhe ato demokratët cilët kanë pikpyetjet, luhatit dhe tyre për liderin, të arrinë dhe në zgjedhje, dhe në kongres partisë, të arrinë pra në reformimin e strukturës, dhe atë
atëherë mund të kemi propozimet e vlefshme që i konsideroj të vlefshme të zonjës Arçka për një platformë apo për bashkuse. Por në këtë moment Gjenci, po, Redoni, kisha diçka për shtore? Po, kisha diçka për këtë pjesë që është shpejt në këtë moment dhe duhet një figurë fort, një figurë duhet edhe zgjedhur, pika e parë. Të bëhet votimi dhe të zgjidhet, nuk mund vendos. Po, po, nuk bëhet për kryetarin 30 prill, bëhet për pavarësisht ajo është. Po, për kuvendin. Po, për të shkuar te kryetari do të shkosh. Dakor, dakor, por un mendimi im është se do të jepë mundësia dhe grupit të Bashës apo të këtyre të tjerëve që të kandidojnë me të vetë dhe tregojnë ato votat e veta sa kanë aty brenda PD-s. Të kenë ato 10%, 10%, le të. Ta nuk e di. Tu do të shohim se si po bëhen zgjedhjet brenda PD-s. Ka fjalë që nuk po bëhen sakta, ka fjalë që po bëhen sakta, varet nga qarqet e ndryshme. Për shembull, në Fier thotë që është bërë luftë tamam, do të thonë ka pas gard plot. Në persona të tjera thotë që janë dërguar delegat nga qendra e PD-s që do bëjnë ato kandidatët. Kjo do të thonë prish ato themelin që po themi për reformimin e PD-s, do të thonë prish ato demokracinë që mund të quajmë. Dhe plus afati u bë shumë i shpejt për kuvendin, se ky kuvend edhe 4 vitet e ardhshme. Kur do të kur mendon ti që se shikoj janë të ndarë, janë ca që duan ta shtyn dhe me 90 ditë madje. Jo, ishte zoti nuk më kujtohet cili nga deputetët ishte një nga deputetët e këtij grupi të mesëm, se nëse do marrin parasysh tre grupe, një grup parlamentar pran Komisionit të Rithemelimit, një grup le të themi me Enkeleta Libea në Bashën, është dhe një grup tjetër që është Masnjanas, cilët propozojnë edhe një shtyrje 90 ditë. Unë nuk e mendoj se ka nevojë shtyrje. Jo, problemi është që do të ishte bërë statuti i parë. Pika e parë, që të vendosë rregullat e lojës, si të bëhet kjo gara. Jo ti zgjedh kuvendin, dhe me këtë kuvend që ke zgjedhur ti, ndryshon statutin nga pas. Do thonë ti të ndryshosh statutin si të kesh dëshirë pas zgjedhjes. Ke një statut që e ke? Po, po, është statut jo demokratik, po ta lexosh. 11 ditorit. Po, 11 ditorit. Përmbajtja është një histori. Genci, kthehem vetëm një sekondë te Genci sepse përmbajtja është një tjetër histori. Genci, më dëgjon? Po, po, dëgjoj. Sot ka patur një shkëmbim në distancë në fakt midis zotit Berisha dhe zotit Basha. Unë dua për një element i cili në këtë rast ngjan si përfaqësor, po ka të bëjë edhe me thelbin e historisë, sepse në fund të fundit pjesa e ose zoti Basha mbahet tek çështja e non gratos. Ndërkohë që zoti Berisha tashmë ka pranuar se ka qenë i mashtruar për çështjen e disa dosjeve të zotit Basha, sidomos ato që kanë të bëjnë me financimet ruse. Unë do të ndjekim të dyja njëra pas tjetrës, dyshin dhe treshin. Çfarë ka deklaruar Sali Berisha dhe më pas çfarë ka deklaruar Basha? Dhe më njëherë te Genci. Sun kam kodin tim të pasoj shumë. Dhe kjo është pancili i Sali Berishës. Personi vetëm që është në përballje me drejtësinë ndërkombëtare, por dhe shqiptare, është Lulzim Basha. Ka procesin me FBI, ka procesin me drejtësinë belge, në mos nërhyrë dhe në drejtësi tjetër pastaj. Për çfarë syje? Unë kam patur një vizë prej kohësh dhe nëse do të kërkoj, nëse viza, nëse do të më duhet një vizë, sigurisht do ta kërkoj, do ta marr. Atëherë, ka qenë ky shkëmbim. Genci, me sa duket është argumenti vetëm ku mbahet zoti Lulzim Basha apo ndoshta edhe zoti Ali Bejaj në këtë rast. Ndërkohë që Berisha është i prerë dhe i qartë. Po Genci. Cili argument? Pra, argument? Argumenti i zotit Basha është, zoti Berisha është i shpallur non grata, është ky njeriu që duhet i qëndrojë larg Partisë Demokratike që ajo të vijojë të mbetet pro-amerikane dhe vijon të mbrohet me idenë, pavarësisht akuzës që bën zoti Berisha që ai nuk ka një vizë, është kthyer nga Roma sepse është nisur për SBA, është kthyer në Rom sepse ka kërkuar FBI. E kemi sinkronin, atë vendosin vetëm një sekondë, e dëgjojmë pak dhe të sinkron, gjenci të kthehemi. Për çfarë syje u ktheve nga Roma në Tiranë dhe nuk shkove dot në Shtetet Bashkuara? E ka të hapur dosjen Muzin nga FBI. Dhe çfarë ndodhte nëse shkonte në Shtetet? Nëse shkonte përballej me ligjin. Genci, këto janë deklaratat. Atëre, më dëgjon? Po dëgjojmë shumë mirë. Ti bim dëgjues dhe televizionistë që shohin një përmbledhje përgjithshme. Ku jemi sot? Rama dhe Basha, të dy, nuk është Basha pengi Ramës, po janë Rama dhe Basha të dy pengjet e Amerikanëve. Dhe i peshoj fjalët që them. Për të dy, Amerikanët kanë dosje, kanë dhe dosjen kundra Ramës, që financoj ilegalisht, nëse bëhet mend, shpjegoni shikuesve,
fushatën e Obamës, si kujtohet? Po, fotoja e famshme me Bilalin. Rregull? Po. Plus dosje që kanë amerikanët kundra Bashës për financim rus. Të dy këta janë të shantazhuar, ndryshe nga Brisha që nuk është i shantazhuar. Por është shpallur në ngrata. E, për kjo është, Brisha shantazhohet, nuk shantazhohet, shpallur në ngrata pa provë. Këta janë shantazhuar dhe këta amerikanët i nisin për të bërë punën e pisët. Cila është puna e pisët? Për Bashën, puna e pisët është që pikohen, mos të bëj opozit, mos të bëj gafë të mos njohë zgjedhjet. Dhe për të arsye, nëse Bashën e pengon Berisha, mos kemi rak të ekipin e qafë Berishën, dhe Ramos, puna e pisët kush është, ta bëj vendin autokraci, të jetë baza amerikane, mos këtë fare opozit, e tjera tjera. Super, shumë bukur. Të dy këta, dhe Basha dhe Rama, si Putini, me Ukrajinën, po? I bën hesabet pa hangjinë, dhe Amerikanët. Putini mendoj se Zelenski për një javë do pinta. Kërë të kujtojt? Po. Shumë bukur. Ka menduan se që kur shpallë në nga pa Berisha, ty me njerë të bote shmurën brek pa përshpe, po të rëzohesh. Ok, nuk të rëzua, hapi dytë s'ka gjë, e përdojmë nga grupi. Pra për të rëzua. Bëri stani ju kongresin, fitoj, ka pra përshonin, kemi kitë halë, kemi halë të në 6 masë. U më dhe 6 masë, në këto me ishë, që nga, ka një të vesi ka njërë rasgjën e to, Bashës, Ramës, edhe Amerikanëve, Pesa ajo që ta shumë partijen e emisionin të, i deu të ex makina, që spaku t'ju aheqë qafë e Berishën, pra kjo është një thirje ullurice, një SOS, një sos që bërë Rama, Basha, dhe Amerikanët, Bashë me Skobarën, që të të dini dhe prononcimin e Skobarën, sot e të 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 Eskobari merret me korrupsionin e kaluar, merret me të tanishmin. Donë këta të gjithë i kanë të kthyer nga Spaku, që Spaku duhet të qafë Berishën në mënyrë që Bashkë të rriti prapë. Kjo luhet sot. Edhe po humbasin të ruan, po humbasin etikën demokratike, njëri del në Kongres të asamblenë e PS-së thotë ç'bën Spaku, po është Terezi apo jo? Ky tjetri sot mjet ajo nga Italia zgjohet nga gjumi del ky Bashkë e thotë Spaku ç'bën ju, hetoni? Të duhet ta sot. Po Spaku s'mund të shkoj kështu, Spaku, po që dokumenta nxitë para një viti. Po që dokumenta nxitë para 8 vitësh. Kujt i mbeti kjo patate e nxehtë në dorë atëre? Kujt kujt nuk... I kanë hidhur amerikanët. Se te hesabet pa hanxhin. Do të thonë kush nuk e thiri hanxhin? Amerikanëve po thotë, shumë saktë. Të gjithë hanxhin amerikanët, tani sot për mendimin tim, duhet kapur bllof Alibeja. Po ti njëri dje, partia Alibeja i bashkë me Bashën, me Bardhin. Nga raporti i Dashit amerikan, nxorën atë fjalën që zgjedhë janë vjedhur. A e kujtohet? Ti thënë Ali Bey? Po. Tu të kaj PD-ja, ti thonë, ok, shumë bukur, ja vjedhë zgjedhë, hajtë të gjithë bashkë, bojkoton parlamentin. Nuk është në opcion. Mos në përdoj njerë këtu, mos në përdoj njerë këtu. Nuk është në opcion. E pam që ndodhë me këtë. Jo të dalë, nuk thashë të dikë një mandatet. Bojkotoni. Ta bojkotoni. Sepse ka nevoj këtë për parlament për bërë hapi negociatave. Se shumë një, mos haroni kush fillimi. Fillimi është hapi negociatave. Këtu të akuzoj PD-ja, jo vetëm si anti-amerikane, po dhe anti-bashkime europian. Pra, se unë tani do jam e detyruar t'i shkoj nuancave të deklaratave që bëhen, në raport me Partinë Demokratike. Është raport force. Bë çfarë duan. Është raport force. Ti s'mund thuash sot më në fund, a lidhje? Mes kujt është ky raport force? Genci, mes kujt është ky raport force? Në cilën demokraci? Në cilën demokraci ty të vit kanë zgjedhjet, e ti nuk bën asnjë mas, asnjë mas sankcionuese. Kush do ta bëj? Mos po se ti ishe pandan, po të bëj. Kush do ta bëj? A ky, ky zotëria, ky Alibeja, Alibeja që tha dje, që na vjen të zgjedh. Atëre je burr? Je burr? Po, e vëdyta, duhet sot se zbë, unë se të ma shpikon dhe ju ma në kini studje, qa pa ndohë sot nga ana juridike, a është apo nuk është sot grupi i rekomimit, grupi që zotron për dënë, gullën, e ka një juristi në studio, e kemi në donin. Baza, që është temeloria sot. Puna është gjukata, doli dhe mi deklarat për shtyp, gjukata lethit, që tha neve tha do vazhdojnë të zbatojnë vendimin e datës 19 diçka 2019-s, vendimin 222 për quajtjen e vendimit formës prerë. Thonë kush njihet si vendimi formës prerë. Pra do të thonë nuk do regjistrojmë këtë akoma derisa të shohim se a do jetë apo zgjedhje formës prerë ky vendim i parshëm. Do të thonë thjesht lanë evazive që mos japim një përgjigje të saktë. Po pavarësisht në këtë evazion, çfarë është komisioni i përkohshëm i rrethëmelimit për PD-n? Për mosh kryetari.
Okay, sot që flasim, po. Sot që flasim është kryetari i PD-s, është kryesia e PD-s, dhe Këshilli Kombëtar, besoim se akoma nuk është zgjedhur. Do të thonë, sipas vendimit të 11 dhjetorit, çdo organ që shuhej, kryetari që u shkarkua, zëvendësohet nga Këshilli, nga Komisioni i Themelimit. U shkarkua kryesia, u zëvendësohet nga Komisioni i Themelimit. Dhe vendimi të 11 dhjetorit ishin tilla, çdo organ që do ikit do zëvendësohet nga Komisioni i Themelimit deri në datë 22 mars. Që do bëhet statuti i ri, do propozoheshin nenet ndryshimin e statutit të ri dhe do shihet se do bëheshin zgjedhjet më tutje. Ndryshoi pak rrugës, nuk u bën datë 22. 30 prill për shkak të zgjedhjeve të 6 marsit, të cilat nuk ishin kohën kur u mor vendimi për 22 marsin. Pra, sipas Redonit Genci është Komisioni i Përkohshëm i Themelimit është kryetari sot i PD-s, ë? Juridikisht. Do bëj një pyetje? Patjetër. A ka sot tagrin grupi i themelimit që i bëj një letër zonjës Nikolla, kryetar parlamentit, të thot që ky deputet nuk është më në grupin parlamentar të PD-s? Jo, këtë do ta bëj grupi parlamentar, nuk e bën grupi i themelimit. Po jo, parlamentarët vijnë bashkë në marrin votim. Grupi i themelimit nuk vjen një sekond. Se grupi parlamentar rregullon me listë vetëm, rregullon me statutin e Koca Kovdhima, ishte antar i PS-s dhe grupit parlamentar të PS-s, në rregull? Një moment, ti je PS-s nga PS-ja, sigurisht që PS-ja. Po këta nuk kanë PS-s nga PD-ja. Të janë akoma antarë të PD-s. Nuk janë përzën nga PD-ja. Ali Beja e tjerë. Janë akoma antarë të PD-s. Nuk është më zëvendës kryetar, partia. Mund t'i përzën ata nga PD-ja, e t'i qëjë letër Nikolës, e t'i thotë që ta nuk janë më pjesë e grupë PD-s. Mund bëhet kjo? Mund ta bëni, por nuk ka ditë çfarë vlerë do ketë, sepse do ta vendosë grupi parlamentar. Të mbledh grupi parlamentar, ta vendosin bashkarisht, dhe thonë që këta nuk janë antarë tonë, si grupë parlamentarë. Ose vetë PD-ja të marri vendim, të mbledhë kuvendin, e të vendosë që të përjashtojnë këto, ose Këshilli Komisioni i Themelimit të ule prapë marri vendim së bashku, dhe thonë që 1, 2, 3 përjashtojnë për të shkeli statutit. Më ndihmo. Po, ja, se kam dhe kohë shametik, du më ndihmo dhe ti kolin. Grupi parlamentar... Ashtë juridike... Jo, sepse Genci do dali... Po, juridike, sepse Genci me në shkuptoj këtu do dali. Pra, të meret një vendim i prerë... Genci ka drejt, sepse sigurisht, nëse... Zgjedhjet janë të vjedhura dhe kjo përshërben si alibia që themi gjithë grupi i zotit Basha për përdorin për dhe madje po ndihmohet edhe nga amerikanët. Patjetër. Në një farë mënyrë nëse e çojmë deri në fund. Raporti Dash këtë thoshte të njëjtën gjë. Atëherë nuk bën sens që një deputet i cili ose themi një grup parlamentar që nuk reflekton vullnetin e popullit. Normal. Sigurisht ç'pun kanë atë parlament. Ç'a kuptimi ka kjo? Mersi. Është shtrembërim i qartë i demokracisë. Edhe në qoftë se dhe në një farë mënyrë është mbështetja amerikane, është mbështesë është aliatët e tua amerikan. Po, raporti juaj thotë që këtu me patronazhistët, me avantazhet e tjera të tjera. Forta, po, patjetër. Shqipëria pra nuk po jeton demokraci, pra kemi demokraci të shtrembëruar. Atëherë, hajdeni, ne po e vëmë në jetë këtë ankesën tuaj, edhe ta zgjidhim këtë çështje. Pra, bën sens. Por problemi është edhe nuk bën sens, sepse në një farë mënyrë amerikanët po, të paktën këto 2 vjet, 3 vjet e fundit, po thonë që nuk ka, do të thënë, mos i merrni ato që themi ne si referencë, do të bëni atë që tani të marrë apo mos i marrë. Një sekond, se kemi një çast, ti thua fit nuk shpreh vullnetin e popullit. Ne kemi 30 me 70% që janë sipas zgjedhjeve të 6 marsit. Shpia e Liris me PD-n e Lulzim Bashës. Da, do të ashtu ajo. Dakor, po ti mos thua që 30% që nuk blen fare. Unë jam i bindur që ato që kanë votuar 30% që kanë votuar për siglës, jo për Lulit, ëh. Të jam i bindur. Nuk kanë dhënë parlamentarë. Po sepse ta ndash grupin parlamentar, ti do vendosësh me vot kush si do të mbajmë qendrim. Po flasim për zgjedhjet e 25 prillit njëherë. Për zgjedhjet e 25 prillit. Jemi ke zgjedhjet e 25 prillit. Po çfarë do mbajmë? Do mbajmë qendrim për zgjedhjet çfarë? Të 25 prillit, atëherë departamenti të shtetit Genci thotë që këto zgjedhje, ashtu siç thotë raporti Dashit dhe siç ka pretenduar vetë Partia Demokratike, se të kujtojmë çfarë thatë Partia Demokratike. Po, flasin të kanë marrë mandatin. Legitimitet tot Genci. Po kanë marrë mandatin. Si mos ta njohin? Ata kanë marrë mandatin e vet, janë deputet nga këto zgjedhjet. Çfarë thotë? Si njohin mandatin që kanë marrë vet? Jo, ja do të them diçka. E para që them unë, më dëgjoni. Po, e para sot është që janë këta Ali Bejaj, Basha Tira, siç përzun këta Berishën nga grupi parlamentar, më dëgjoni? Po. Dua që sot grupi themelimit ti përjashtoj nga grupi parlamentar. Zotëria më thotë që për këtë e vendos grupi parlamentar, por s'ka kuptim. Jo, nga partia mund të përjashtoj. Të shkojmë minutë. Jo, të shkojmë minutë. Basha vet, Basha e përjashtoj vet. Basha vet, po pra, po nuk u përjashtoi aty sot. Në grup nga grupi parlamentar. Po bën gabim, tani do bëjmë një gabim prap. Genci këtë thotë. Është gabim, atë mënyrë si bëri Basha. Në të njëjtin mjet. Thot Redoni. Atë gabim e njohin amerikanët, atë gabim e njohin Rama, atë gabim e njohin çadun amerikanët, ne jemi shqiptarët.
Ne po flasim për të mirën e Shqipërisë, amerikanët vendosin çfarë kanë qenë pas me vetëm. Amerikanët po lënderojnë Ali Bey kryetar që është askushi. Zoti jurist, marr një rast ekstrem, më dëgjoni mendje. Po, marr një rast ekstrem. Në Francë, partia e Macronit në parlament trahton komplet Macronin, në rregull? Deputet e trahtojnë dhe shkojnë ke Le Penin. Ti më thua mua tani që për të përzier atë deputet, ta vet duhet të votojnë që të përzihen. Po është pamundur. Jo. Partia më se ti e përzë, jo vetë parlamentar. Grupi parlamentar mund të jetë edhe aktor edhe gjykatës. Po pra unë thash që ta realizosh atë që thua ti duhet përzën nga partia, jo nga grupi parlamentar, duke i përzën nga partia ti ke përzën nga grupi parlamentar. E ka fjalën. Po, po e bën njësoj si lulin nga pas. Jo, jo. Përse sot po doja? Unë çoj dorë në fund logjik, se ju po e bëni me njëri tjetrin të shpjegoj vetëm që vjen deri tek po. Ta zëm se është e mundshme kjo. Me thënë gjendet një mekanizëm, se si kjo të bëhet. Po për çfarë të bëhet? Se kjo është ku arrin gjet. Ah, po kjo arrin, do të thënë që këta njerëz nuk dalin më të kakarisin, as Ali Beja, as Basha e para punës ta janë. Vetëm patagër thua. Të dëshporur. E para, e dyta, në parlament më, s'kan më këta, nuk, Rama s'kan më trahtar, negocion me demokratët e vërtet, ligjet s'kan më sinjor më parë, a i bugjeti s'kan më ashtu? Po i merë për vetëm ato deputet Rama, i përdor votat, të sikin nga parlamenti. Jurikim, grupë PPE, dhe më ndërë shumit, se shtatë, gjenë më falë, shtatë deputeti duhe në Ramës për të bërtet e të katërë, në? A i merë për vetë ato deputeti, bile i ke bërë derë. Presidentin, po, ligjë organike, kështë Por le t'i bëj, s'ka problem, po sot, Berishën, kush, sot, ke një recepcion, ke një koktej, kush ftohet sot, nga PD-ja? Kjo është se më vjen për qeshë, do shkoj 29 antarët e Komisionit për Koshën për themelimit. Ata janë kryetarët e Partisë Demokratike. Ose të atët 29 zjedhë një përfajsues për qasin për rastin konkret. Për rastin konkret, jo për përfajsues i kryetarit tyre. Kjo është konfuzion ka që të madhë, e keni për jenë, e propozimit tim, sa më shpejt të përzihen këta nga PD-ja, aq më e qartë është situata, ose kuptoj pse humbin kohë. Pra ti mendon të përzihen këta, pra është humbje kohe, tërheqja zvarr që i bëhet sipas teje nga kjo pjesë. Se në fakt Genci janë tre, po të shohsh me kujdes, ngjajnë sikur janë tre pjesë në grupin parlamentar të PD-s. Pra është pjesa e grupit të rithemelimit, është pjesa Ali Beja e Basha që janë shumë pak, i dalloj që janë në rrasë, është dhe një pjesë e mesme. Elektorati gri. Elektorati gri, në mes të cilët ende nuk e kanë vendosur, ata kërkuan të rrëshin e Bashës, është më radhë. Pjesa që nuk i nështrojët grupit të rithemelimit të shporet. Pjesa që nuk i nështrojët grupit të rithemelimit. Të shporet. Kjo është gjithja. Do më thënë... Po do ngelin parlament, për nuk është punët. Nëse Rama pasaj ndërhyn me Nikolën e Amerikanët për të venguar të, atë demonstratat para kryeministris, që aja tje mos të merët me punët e bërshë një partije, që aja tje mos merët me spakun. Ndërko, unë kam një propozim që ka bërë zotit Dash Sulem, dëgjoni pak të gjithë të ftuarit, për shëmbull, parashton tre pika, një, grupi parlamentar shpret me vot për të rithyër deputetet e përjashtuar, dy, kuvendi komtar e thirën 30 prill të shtyhet për pas 90 ditësh, gjatyre 90 ditëve të bëhen zgjedhje gjithë përfshirëse në seksione, grup seksione dhe dek, pasi të ketë mbaruar votimin të struktura, thirët kuvendi për të zgjedhur struktura drejtuese të PD-s, tre, të rishit apelimin gjukat për vendimin për njën e 11 vjetorit duke i hapur rrugë pajtimit. Shua, duket sikur ka pasur propozime të tilla. Sula nuk është as këtej as këtej, jo, jemi të qartë. Ka pasur propozime të tilla vazhdimisht, edhe Ina Zhupa ka nxjerr një më përpara etj etj. Po, ajo që vjet re dhe është ironike, me thënë vërtetën, duket sikur shmanget me të gjitha mënyrat një lloj kuantifikimi i grupit parlamentar. Do thënë askush nuk e di se çfarë ndodh në grupin parlamentar. Ne kemi kështu vlerësime me vesh, u themi kaktien. Po, plus minus, por nuk ka një panoramë të qartë, një skicë të ndarjeve grupimeve të vërtetë aty. Dhe jo vetëm që nuk ka një panoramë të qartë të sytë tanë, por nuk ka asaj ndonjë përpjekje serioze, se nuk është serioze fakti që del zoti Sula, një dakord, është deputet, po është nuk është nga ata të skalionit parë, themi, ose Ina Zhupa. Nuk janë, pra nuk është ka një iniciativë. Jemi në një kohë që secili deputet po jep vetes. Ka zonja Açka dje, ishte një platformë të largohet Berisha patjetër dhe nuk ka më. Për shembull, Sula nuk e thotë. Dhe më shumë ka thjesht konfuzion, ka një lloj kakofonie të përgjithshme, duket sikur për shkak anarkia që është e bukur kështu, secili jep mendimin e tij, por nuk ka. Mban peng, mban një stagnacion të frikshëm me PD. Kush do ta marrë iniciativën për këtë? Kush do ta marrë? Për një takim ose një mbledhje, një institucion, një nuk e di, diçka formale. Kush do ta thrasi? Mbledhje grupi parlamentar ku të votohet për diçka të qëndësishme.
Që mund të jetë kjo e përjashtimi si çdo gjë. Po zoti Berisha propozoi largimin e zotit Ali Bejaj nga grupi parlamentar për shkak se ka dalë kundra partisë, duke çuar në gjykat një vendim mbrojtur nga një strukturë legjitime. Muam duket sikur të gjithë po presin diçka. Dhe të vetmit që janë, ndoshta edhe pak naiv, janë pikërisht ky elektorati grek që nuk kupton asgjë dhe është në mes. Nuk kupton? Ose që janë duke pritur. Por gjithsesi, më duket sikur të dyja palët. Se është dhe moment, shikoj, mos haroj që janë deputet që e dinë që janë edhe 3 vjet. Problemi është që një pjesë shumë e mirë janë thirrur në armë duke mos patur kontribute të gjata nga Partia Demokratike, nuk është se kanë një përballje me elektoratin që kërkon llogari etj. Janë. Po problemi është që në këto raste, sidomos pasi edhe mbarojnë zgjedhjet, përcakton grupe parlamentare e tjere tjere. Në Shqipëri, fatkesisht, ne hyjmë në një periudhë të gjatë, 4 vjeçare, dhe sa vinë zgjedhjet e tjera, kur politika rresht së qenuri politik dhe kthehet vetëm në aritmetik. Nuk kam më... numrat. Ka vetëm numra, kalkulime, sa shkojnë andej, çfarë do thotë kjo, a i blen Rama, sa i bëhet grupi Ramës, e tjere tjere. Pra kjo është dëshpëruese, sepse kjo është fundi i politikës, realisht. Nuk, vetëm këtu nuk kam më diskutimi këtu erdhëm, këtu jemi, diskutim, këtu jemi. Po kjo është e përhershme në Shqipëri. Se nuk do të gjejmë ide. Do të thonë ne do gjejmë njërin palë që thotë të iki Berisha, thotë njëra palë dhe pastaj vazhdojmë. Ka një sistem elektoral që kështu është bërë, nuk kam. Dakor, jo mirë, kjo është rast. Kjo është do jemi në ekstremis, këtu nuk kemi qenë asnjëherë. Dhe kjo është burimi të gjithave dhe kjo është arsyeja pse ka hezitim nga të dyja palët, mendoj unë. Ti mendoj që ka hezitim. Po ka hezitim sepse thjesht bën kalkulime matematikore tani. Ne nuk kam më fare diskutim. Jo, nuk kam qenë tjetër vend. Zoti Berisha kur doli në 90 shtator, apo në 9 shtator që doli foli, tha që do fusin fraksionet në Partinë Demokratike. Po. Okej? Kjo është tipiku i fraksionit. Kemi 3 grupe apo 2 grupe apo 4 grupe brenda grupit parlamentar dhe brenda partisë që kanë mendime të ndryshme për pjesën si duhet organizuar brenda partia apo si duhet veprojë. Po të përjashtimi kërkon pjesa e bashës. S'ka rënd. Sepse nuk kam dëgjuar zotin Berisha thotë që këto fraksione është budallik e përjashtimit, ose s'ka pse përjashtosh gjithë këtë. Është një argument që kanë. Se këto se unë e kuptoj edhe nevojshëm dhe mjaftueshëm për pjesën e flutrën, e kuptoj flutrën që thotë që të tërhiqet vet. Po thuash mos kandidoj, ta ndalojmë kandidimin, etj. Kjo nuk është më demokratike. Tu kushto kandidoj, a ka votat, le ti fitoj. A duhet as duhet as çdo gjë? Në fakt, një tjetër juriste, zonja Adriana Kalaja thot, vija e kuqe është ankimi ndaj vendimit të gjykatës. Kush është pro ankimit duhet largohet, sepse mban Partinë Demokratike të Porçarit. Unë jam shumë dakord me Pengun. Unë ta kam thënë se ishim bashkë tjetër se ç'a meriton Ali Bej. Që do të përcakton vijën e kuqe të Pengut është shumë e rëndësishme dhe kjo nuk është pak. Kjo nuk është pak. Ankimi për mua është i pavlerë edhe nga ana juridike, për mua si redona që do të shohim. Unë do kam thënë se ç'a meriton Ali Bej për të bërë, nga mendimi im personal, si e meriton. Po pra, po thashë, nëse ky s'pranon ta marrin ta hedhin lënë nga ana tjetër. Puna është që si duhet zgjidhur situata tanishme, sepse ne kemi me këtë apelimin që u la pezull dhe do presim apelin tani që të flasi, që nuk do e pranojnë normalisht. Kjo atë do zgjidh situatën e PD-s që të reorganizohet. Sa mund ta vonojnë nga vëmja juridike? Sa mund? Po do të ishte bërë shpejt e shpejt si rregull, se siç do të ishte bërë vendimi i parë për 30 ditë po zgjati nga 11 ditori deri tani. Po zgjati deri në kufit e mund. Unë kam gjithë frikën që të zgjasin deri ke zgjedhjet, kush do vendosë kandidatët? E qartë. Alba, një moment Alba kam me ty, sepse ne këtu po diskutojmë edhe në fakt e dëgjoja sot zotin Basha kur shprehej që zgjidhja vetëm në këtë situatë janë zgjidhjet dhe vota, dhe se po flasim vetëm për emra të veçantë, ndërkohë që vendi është i zhytur në krim edhe në një situatë krize çmimesh e kështu me radh. A thua se e sollëm ne këtë gjë, domethënë, nga kjo pamje, por kam parasysh, dua të lexosh pak edhe një deklaratë të zotit Rama në lidhur me raportin e Dashit dhe dua pak opinionin tënd sepse është thirrur pak në vëmendje edhe disa deklarata të prokurorëve që ti i ke takuar dhe personalisht do të kem marrë dhe intervista. E ndjek pak çfarë ka thënë Rama për Dashin. Pas ka plasur Peshku për një raport vjetor të Dash se Amerika na paska thënë më në fund ato që opozitarët e pas kanë thënë që në fillim. Kush e lexon çdo vit këtë raport e di që është aq shumë copy-paste i vitit më parë sa nuk figurojnë as arritjet që Dash i ka thënë vet gjatë vitit. Alba, Zoti Edi Rama thot nuk ka asgjë të re, është raporti i vitit shkuar. Megjithatë, kësaj radhe në raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit flitet seriozisht për korrupsionin dhe krimin e organizuar, natyrisht sillen në vëmendje dosje, të cilat në fakt ekon e tyre nuk e kanë vetëm në Shqipëri, pavarësisht se çfarë ka ndodhur në Itali nuk është rimarr dot nga drejtësia shqiptare.
Ka raporti Dashi do të thotë se është akoma më keq, ashtu siç e tham që është në nisje. Është arroganca e kryeministrit, të njëjtën arrogancë që është mësuar ta përdori me popullin, ta përdori me kabinetin e tij. Të gjitha këto dosje, të gjitha këto hetime, dhe në nivel ndërkombëtar, shumë herë përfshirë dhe Italia, kanë në vëmendje figura, emra, deputet, ministra, personazhe të lidhur me pushtetin fuqi. Pra do janë shprehje të asaj çka ai po mundohet, pra zoti Rama po mundohet ta përqeshi. Duket mjaft e hidhur kjo arrogancë ti, sikur kërkon të nënvlerësoj apo të harroj atë çka po ndodh brenda stafit të tij. Ti mendon që ka një kjo lloj arrogancë ndoshta në mënyrë inkoshente, pra të pavullnetshme, pa ndërgjeshme, shpjegon dhe një lloj drojësh mund të zoti Edi Rama në raport me atë që mund të bëj spaku. Sepse le të jemi realist, dosjet kanë filluar të televizin, pavarësisht se shumë pak, pavarësisht se shumë përciptas në raport me atë që prezumohet. Por duket sikur laku fillon të ngushtohet. Mendon që vjen nga kjo gjë, arroganca e zotit Rama? Po. Po, absolutisht po. Çdo unë besoj se brenda qeverisë askush nuk lëviz pa patur një okay apo pa patur një lloj orientimi nga figura e zotit Rama. E pamundur të të konceptohet kjo, e kemi parë në çdo lloj aksioni që ai bën. Ai vendos vetë kur do të thirret partia, ai vendos vetë çfarë do diskutohet në kongresin e partisë, vendos vetë kush do të emërohet, kush do të emërohet. Kemi figura kukulla, ministre apo ministër, më vjen keq atë se janë vetë femër, që duket se janë të manovruara. Kush janë dosjet e rënda, Alba? Se dosjet e rënda që nga e fundit, që nga dosja e gjeneratorëve, që tek dosjet e para, tek skandali Tahiri që zbarritet ende sot, edhe sot kishte lajmer që vazhdon të është rikthyer në nga gjykata posaçme, apo dosje të tjera me përfshirje e kryetarëve të bashkisë, apo me element me pastrim të parave e tjera. Alba, kam parasysh intervistën e Graterit të prokurorit antimafias në Itali, i cili ishte shumë i qartë para disa kohësh. Dhe në intervista që ka dhënë me ty në fakt, që mafia dhe shteti janë bërë një në Shqipëri. Pra më kujtohet dikur batuta e famshme e Lobonjës që përshtaste nga një tjetër deklaratë e një politikani që kudo në botë një shtet ka mafinë e vet, në Shqipëri mafia ka shtetin e vet. Pra Grateri ka qenë shumë i qartë, ka folur shumë hapur për këtë gjë. Po Grateri thotë së fundmi, ka thënë pak ditë më parë, thotë së fundmi se shteti i korruptuar ka nevojë për mafien. Pra si mafia ka nevojë për shtetin, ashtu edhe shteti ka nevojë për mafien. Në këtë mënyrë, në këtë politikë pranis, prandaj insistohen në politikën e heshtjes. Se njëta heshtje që përdor Rama për të mos komentuar çfarë ndodhi me Tahirin, për të komentuar çfarë ndodhi me gjeneratorët, të njëjtën heshtje çka ka ndodhur me deputet, ministra, staf kabinetit të qeveritar të përfshirë në skandale me emra e dosje, e njëta heshtje është një formë solidariteti me malavitët, pra me krimin organizuar. E njëta heshtje që ai përdor që përdor si mjet, si formë, edhe që nuk kupton arrogancën, nuk kupton dhe kompromisin që ai bën me krimin. Dhe pra problemi më i madh në këtë moment është Berisha, Genci. Berisha. Problemi më i madh është Berisha, prapë në këtë situatë. Pra në këtë panoramë që bëri edhe Alba Kepi për këto dosje dhe kanë parasysh edhe për çështje që janë në Itali dhe nuk kanë mundur dot të mbrinë deri në Shqipëri, e përse vijon problemi ndotet Berisha. Çiko, sërë kemi edhe pak minuta. Unë dua thjesht të bëj një përgjigje atij Gjek Markajt. Që sot soi PD-n si Taliban, ha? A mund ta citoj saktësisht sepse dua të jem korrekte, ti e di, unë dua ta citoj se çfarë ka thënë konkretisht në fakt. Atëherë Gjek Markaj ka deklaruar. Citoj, të duket ndonjëherë sikur PD-ja ra sikur Kabuli. Erdhën talebanët për ta marrë Bashë Aiku si Ashraf Ghani dhe ata e morën pushtetin. Kjo është deklarata e Gjek Markajt. Do të them Gjek Markajt që talibani i vërtetë është ai. Pse? Gjek Markajt. Talibanët çfarë janë? Talibanët janë njerëz që zbesojnë as ke populli, as ke ligji, as besojnë ke Allahu. Ashtu si talibanët, edhe këtë talibani një Gjek Markajt, nuk beson as ke populli, as ke demokracia, as ke vota, po beson ke Amerikanët. Apo jo? Po. Se kjo sa që Amerikanë nuk duan Berishën, që rojnë Berishën. Po. Kjo është Taliban. Kjo sot të talat me neve. E të kasi pëtëm Taliban që kjo që në të situatë. Dhe vija kuqe nuk është, vija kuqe nuk është vendimi gjyqtarës, vija kuqe është kush pranon dhe kush nuk pranon Taliban sekretar të PD-s. Kjo është vija kuqe. Mos i rrotull problemit.
Po Berisha nuk është bërë akoma kryetar. Unë sikë në studio. Me unë sikë në studio jam dakord. Kur ju thotë që ta nuk është bërë akoma kryetar sot Redoni Berisha. As ka kandiduar akoma për kryetar. Ai do jetë më vonë, s'kem. Ai do jetë. Unë s'kam rast fare sa të di, po po të them para brakisht. Tani zoti jurist, më dëgjoni një minutë. Po. Ju thatë të pranohet edhe fraksioni. Një fraksion që kërkon vdekjen tonë citroni që në Gjermani të pranojnë grupet naziste. Një grup që kërkon vdekjen tonë s'mund ta pranosh. Ai grup kërkon vdekjen e Partisë Demokratike Legale. S'ka fraksion të qërohen, sa më shpejt, sa më parë. Ose me të butë, ose me revolucion. Unë se kam hallin ke këta që janë sipër, unë kam probleme ke baza, baza duhet bashkohet. Ta sipër le të qërohen që sot s'është problem fare për mua. Edhe deputetët tjerë që kanë. E duam apo nuk e duam sot, baza, e kemi sy mballa apo jo? Po vota, vota, vota e tregoi 6 marsit, sigurisht. Imagjinis. Sot të shohim siç në SBA, të pranojmë që ai popull, një shumicë do Trumpin, ishte gjysma, duam ose duam në media Trumpin, duam apo nuk e duam Berishën, ai popull blu demokrat e do dhe e provoj e vërtetoj. Baza është e bashkuar rreth Sali Berishës. Ne mos e mungon 20%. Baza, aty 20% që do të bashkohet bashkë me Berishën prapë, të po them unë, sepse në fund fare do luftosh Edin, do luftosh Lulin. Domethënë, të gjithë ata që janë dakord të ndjekin Sali Berishën, të qëroj. Nuk është kaq. Ato lart janë të heqim direkt për bashkohet baza, po po forcohet po baza, do lart asnjë lloj vlerë as kushi. Ja kështu është, do qërohesh. Jo kështu tani. Po ti nuk e kryer një hibrid, po më vasim emisionin e kotit, po më vasim kohë. Mos na thej emisionin Genci. Se ne të mungonte, të mungoni dhe programet e syrit e do ishim në një realitet të betohet zona. Jo virtual, po për ekonomi. Do të flasim për gjëra më. Po s'ka si rregullohet ekonomia. Genci, e di pse ma vendosni pak foton e Edi Ramës, është një karikaturë e Bujar Kapexhiut. Kur thua flisni për ekonominë, a thua se e kemi të vështirë. Sot Edi Rama është në luksin për shkak të kësaj situate politike, asaj përçarje që ndodh në PD. Shikoj sot asnjëri presidenti i Republikës, secili nga deputetët do ofrojë një zarf me 3 emra, të cilët do të shkojnë në duart e një komisioni që përbëhet nga tavla të ballat e Mlen Gjiknuri Elisa Spiropali dhe do zgjidhet me letër me vrim Genci. Kështu që sa do të flas unë për ekonominë, dhe sa do të flasim dhe i kemi folur dhe i kemi stërthën, problemi kërkon zgjidhje. Kush do të ndalë Edi Ramën? Basha është rrahur. Tani është problemi traj me Diramën. Basha ka mbaruar, nuk kemi më Bashën këtu. Këtë e tha Redoni, nuk e tha. Fillim. Këtë e tha Redoni. Unë mendoj që ka mbaruar punë Basha është askush sot. Koli, basha vetëm nuk vjen si bot. Dhe një fjalë të fundit nga Koli sepse jam në mbyllje. Shiko, nuk mund të them gjë tjetër përveç faktit që demokracia me të vërtetë në Shqipëri është në një udhkryq. Ne gjithë në emisione këtu dhe kudo tjetër mendojmë formula nga më të çuditshmet, nga më të ndryshmet, po kjo është thjesht një pasqyrë faktit që demokracinë vërtet e kemi në hall, domthonë, dhe nuk kemi pse presim raportet e departamenteve ose etj. Ne shikojmë këtë në jetën e përditshme. Kjo është. Alba dhe Genci, ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje, se ju kam në Skype, gjithmonë jeni një kontribut i vërë vlerë shtuar për Task Force, natyrisht dy kontributorët e mi. Po Genci, një fjalë. Një fundvarë, mos pranoni kurrë që Edi Rama ju përjashtoi një gazetar të syrit. Është skandal. Në Francë bëhet skandal që Marine Le Pen i përjashtoi një gazetar që nuk i bën. Jam dakord. Mos e pranoni. Mos e dhe kraki. Ma tha dhe kraki dje. Nuk mund të përjashtoj gazetar. Sa pik ishte rënë edhe Marine Le Pen në sondazhet dhe me përjashtimin batutën, jo përjashtimin, batutën që kishte bërë për gazetarët. Falenderoj Genci që ma kujtove dhe gjithmonë do jemi mbrojtjet kolegëve tan. Ndajemi këtu, ne do të rishimi këtë hënën në orën 18. Qëndroni, është Juli Krisafi dhe në orën 20:45 minuta Chim Pega live. Mirupafshim. Thank you.